And I want to say that that legacy is really based on steadfast commitment to Kosovo's sovereignty, independence, territorial integrity, and security. So we'll continue to work on deepening the relationship in, along all of the lines of interest. I also want to mention how important today's decision on the monastery is. It was a difficult but necessary step, but we thank the institutions of Kosovo for all of their cooperation on that. But in our meeting today, we had some very, very frank discussions, including about the security situation. And I do want to reiterate that we are still very deeply concerned about the events of September 24th. And we call on Serbia to bring those who are responsible to justice and to have full accountability for that attack. Finally, I will spend the next couple of days traveling the country and meeting with people, because there's a lot more to be done to discuss some of the challenges that we're facing right now, including the central bank decision, including finding ways to move forward on the dialogue, which includes the association, but not only. As the president mentioned, both sides need to move forward on the implementation of a historic normalization agreement. And we will also work to bring Serbia to meet their requirements as well. So it is not a unilateral effort to get Kosovo only to make the tough decisions that are required to make the dialogue and the Doha agreement a reality. Të ndëruara media ne sapo përfunduam një takim përfaqësor në të cilin diskutuam për zhvillimet e fundit në vendin tonë, si dhe për proceset e rëndësishme në të cilat po kalon Republika e Kosovës. Përgjatë çdo faze dhe çdo sfide, Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë qëndruar për krah Kosovës, për çka populli i Kosovës gjithnjë do të jetë linjos. Prandaj bashkëpunimi me aliatët tonë, veçanërisht me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, duhet të jetë bosht i veprimeve tona. Puna jonë e përbashkët me Shtetet e Bashkuara ka qenë ndërmbetet jetike në Republikën e Kosovës, si në përpjekjet tona të pa kompromis për të siguruar sundim të ligjit në gjithë teritorin e Kosovës, ashtu edhe për fuqizimin e pozitës ndërkombëtare të Kosovës, veçanërisht sa i përket integrimit në institucionet euroatlantike. Prandaj bashkëpunimi me aliatët tonë është jo vetëm i dobishëm, por i domosdoshëm. Kjo është jetike, sidomos sot, kur Kosova tashmë ka ndërmarrë hapa krucial drejt antarësimit në Këshillin e Evropës. Ne i falenderojmë të gjitha shtetet miqe për përkrahjen e deritanishme, dhe do të punojmë që kjo përkrahje të rritet deri në antarësimin e plotë në këtë organizatë, si dhe në organizata të tjera ndërkombëtare ku Kosova duhet ta zë vendin e merituar. Bashkëmendimin me sekretarin e shtetit Escobar diskutuam edhe për sfidat e sigurisë në Kosovë dhe në rajonin tonë, veçanërisht pas sulmit terrorist të aktit agresionit kundër Republikës sonë nga 24 shtatori vitit kaluar. Grupi terrorist dhe paramilitar nga Serbia i përfshirë në kërcuarën duhet të përballet me drejtësinë në Kosovë. Për këtë akt agresioni dhe sulm terrorist duhet të ketë përgjegjësi. Serbia duhet t'i ekstradojë të gjithë ata që ishin pjesë planifikimit, financimit dhe organizimit të këtij akti agresioni kundër Republikës së Kosovës dhe kundër stabilitetit në rajon. Ndërkësh ne do të vazhdojmë të zbatojmë standardet më të larta për një gjykim të drejtë, dhe do të vazhdojmë të punojmë krah për krah me aliatët tonë në veçanti me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, që kufiri ynë të jetë i sigurt dhe që të parandalojmë sulme të tilla në të ardhmen, për çka janë e bindur që edhe nëse Serbia në të ardhmen tenton një gjë të tillë, përderisa sa të punojmë së bashku, do të dështojë ashtu siç ka dështuar edhe me 24 shtator. Sa i përket procesit dialogut me Serbinë, proces në të cilin jemi thellësisht të përkushtuar, kam potencuar për gjatakimit të suksesi i këtij procesi varet edhe nga qasja parimore dhe barabarë e ndërmjetësuesit në të transbashkimit e Evropian nda i valeve, dhe se është kruciale të ketë zbatim të plot të marveshjeve të dakorduara
në vitin e kaluar, veçanërisht marrëveshje bazike të shkurtit 2023 dhe aneksit të ulërit të marsit 2023. Prandaj çasja selektive ndaj vetëm nenëve të caktuara të marrëveshjes bazike nuk do të ndihmojë sepse të gjitha nenët kanë rëndësi, prandaj edhe zbatimi duhet të jetë i plotë dhe jo i pleshëm. Në këtë drejtim, angazhimi dhe roli i Shteteve të Bashkuara të Amerikës mbetet kyç për një përmbyllje të suksesshme të procesit të dialogut që do të çonte drejt njohjes së ndërsjellë ashtu siç është përmendur edhe në veprën e fundit të presidentit Biden. Falenderoj partnerët tonë ndërkombëtar, veçanërisht SBA-t për konfirmimin e tyre të vazhdueshëm se rendi kushtetues, integritetit territorial dhe funksionaliteti i Shtetit të Kosovës do të respektohen dhe do të mbrohen përherë. Siç e dini, në kuadër të punës sonë të përbashkët, edhe procesi i largimit të kryetarëve të katër komunave nga veri i Kosovës është duke u realizuar konform procedurave të përcaktuara me ligj dhe me udhëzim administrativ në mënyrë që qytetarët e komunave të veriut të mund ta realizojnë të drejtën e tyre të garantuar në ligjin për veçqeverisje lokale. Presim që ky proces të realizohet brenda parametrave kushtetues e ligjor dhe sipas afateve të parapara. Për fond ndërlidhur me çështjen e zbatimit të rregullorës së PÇK-s për operacionin e parave të dashme, ju i dini tashmë qëndrimet e mia që nga fillimi, por po e ripotencoj zbatimi i qëndrueshëm dhe efikas i kësaj rregullore është i mundshëm në bashkëpunim të plot dhe me mbështetjen e aleatëve tanë. Aleatët tonë janë pro zbatimit të kushtetutës, siç e kanë thënë çdo herë, dhe në favor të një plani tranzicional të qëndrueshëm, prandaj besoj se edhe çështja e kësaj rregullore do të ecet përpara me një zgjidhje të përbashkët e në interes të gjithë qytetarëve të Republikës së Kosovës. Edhe njëherë zotja Skobar, faleminderit për angazhimin e Shteteve të Bashkuara, që në rrugtimin tonë të përbashkët të shënojnë suksese të reja në dobi të gjithë qytetarëve tonë, në dobi të stabilitetit dhe të sigurisë në rajonin tonë, si dhe në frym të vlerave cilat qëndrojnë në temelet në aleantë sonë. Pavarësisht sfidave të vazhdueshme me cilat përbalët Kosova, me dosmëria jonë për të shikuar drejtë së armës mbetet e parekundur. Në këtë rrugëtim, ne gjithnjë do të kemi nevojë të ecim krah për krah me aleantët tonë.